Nëse bashkisë madhe të Pogradecit është deterreni malor, i cili je po zhvillimit të turizmit malor, në njësit administrative të malësisë të Pogradecit, ka fshatrat të cilat në bartë në vetë vete, pa më të mrekulueshme, por mes tyre gjendet edhe monumente kulturore të cilat i shtojnë më tepër vlerë dhe bukuri hapsirës gjeografike. Enti Lagushe, nën kryetare bashkisë Pogradecu, shpreh se ka plus fshatra malore në të cilat mund të krijohen butina apo dhe skipista, por si fillim duhet rregullimi i infrastrukturës rrugore për të mbërritur tek to. Ajo gjithashtu apelon që këto fshatra të mos braktisen. Kemi zona të cilat si Bishnica, cilat dhe Liqena dhe Lukovës, cilat këtë krijon një mundësi për të ushtruar këto lloj sportesh, mas edhe lartësia mbi nivelin e detit është e tillë të cilët mund të qëndroj dobëra për një kohë të gjatë. Këto lloj sportesh dimërore dhe ky zhvillim i këtij turizmi dimëror është fokus të bashkisë dhe ne po përpiqemi që për të patur një zhvillim në të gjitha këto zonat të ketë zhvillim si në Bujtina dhe pse jo në të ardhmen dhe pista ski. Por fillimisht ne po ndërtojmë dhe po përpiqemi të krijojmë infrastrukturën, pra rrugët, për të patur mundësi ata cilët do të frekuentojnë këto bujtina, mundësi komode për të udhëtuar, por njëkohësisht ne duhet të ndërgjegjësojmë dhe banorët, të cilët mos largohen nga zonat e tyre, po qëndrojnë pra të fshatrave për të zhvilluar këtë turizëm, për të ngritur ata vetë bujtinat, për të ngritur ato vetë këto kushtet e akomodimit të turistëve, të cilët ata me shumë kënaqësi do vinë të shijojnë edhe kulinarinë e këtyre zonave. Por dhe njëkohësisht do të njihen dhe me atraksionet shumë të rëndësishme turistike të zonave malore të Pogradecit, pse jo dhe me monumentet kulturore dhe monumentet natyrore që kanë këto zona. Zhvillimi i turizmit malor në bashkinë Pogradec do të shtonte më shumë numrin e vizitorëve në të ardhmen.